Oh my god. Ja tani u hap prap. Është nisosja e dera që pam fillim me çuna. Aty në fund doli diçka çuna poshtë. Po ta shihni me vëmendje. Ja ta ndalojmë këtu. Gati për horror. Reza qura, mirë se vini të kjo video. Re sot kena me bo video jo fani sot. As nuk do ketë shumë efekte ose ditim, sepse do jetë njën nga videot e para horën këtë channel, se ju kam premtu për të rria 1000 subscribers. Do nisja video me kamera, do bëja video horror. Besoj e pat edhe nga introja horror. Por në qofë se pëlqeni si këto video qura, në qofë se pëlqeni si këto video horror, do ju lutë shak bunit subscribe para punës, shtypni zilen, shtypni të like-un edhe sidomos ta shihni videon deri në fund. Shihni me vërtet videon deri në fund se më ndihmoni shumë çuna, sepse jam lodh shumë me kërkut tërë këtë material për këtë video horror edhe s'kam ça të them më, let's go me videon. Okej, okay, te video e parë me zëre kam gjet është ky çuni, më duket është një 20 ca vjeç, a nuk e di mirë. Jeto diku në Pakistan, nuk jam i sigurt fare, por që ky çuni shkon në vendet më të rrezikshme të Pakistanit, ku e kanë braktisë atë vend, ka shumë vite që e kanë braktisë vendet, është ka ikë përlesh vendi, nuk jeton njeri fare, mund tjetë rreth 2 orë larg vendeve të banuara, edhe thonë që ka legjenda Pakistani o çuna, që këto vendet janë poshtuara nga fantazma, demon, bllëdhishe, por që nuk di a janë të vërteta këto videot, por le t'i shofim. Është këtë quni, po tu si duke të shumë vonë natën, se si duke është vetëm blici këtu, ose ndo një elektrik dora, o këta di unë. Ka vendos karmen me ca gura kë, është imu, ose te imur, nuk e di se jemi sigurt, edhe pret që di qëka të ndodhi të kjo dera këtu o quna, sepse ka ndodhi dhe në video tjera di qëka këtu. Tani kë, ka lërën kamerën aty dhe për vete është larguar. Duke të kalon kamerën ja 2-3 orë këtu, ka marrë pjesën më kulminante, unë vetëm pjesën ku kjo dera lëviz. Ok, deri tani jemi mirë, deri tani jemi mirë kur kjo dera lëviz. Kjo dera lëviz. Edhe, po ta dëgjoni me vëmendje, çuna ndodhni si vetëtima ku ta diun. Edhe sa nis lëviz kjo dera, vinë ca si pluhura ku ta diun, po ta shifni me vëmendje. Ja këto si plura këtu, këto të bardhat. Ja, sa nis lëviz kjo dera, për ndoshta mund tjetë edhe era, nuk e di si jam i sigur. Po era nuk mund të lëvizi derën këshu, era mund të që veç këne i derën, nuk mund të bëj këshu. S'kam që të them. Po okay, këtu në gjohën dhe ca zëra. Nuk e di që zëra që janë. Nuk është se flasim në i gjohë, që unë as gjohën e këti qunit që është të bë vitin. Po thjesht e bëjnë nuk e di fare si që folin. Kalojmë të videoja tjetër. Videoja tjetër është përsëri kyçuni, pra si që thash në fillim, është përsëri kyçuni. Ka lënë përsëri telefonin si bie, kamerën me i vënë. Oh my god. Po çuna duhet me pa me slow motion, këtë duhet me pa me slow motion se zdi qatë tem. Quna duke e pa nga këtu, shifa quna këti kanë ndryqu sytë, nuk besoj tjetë njëri kë. Nuk besoj tjetë njëri. Ta shofim dhe jere për zotë me është të me shtruni. Nga shofim dhe me slow motion. Gjithka është të nëjtë të mamë, kjo asë nuk kalio për shumë nga fillimi derës, që ti i këne avash, po del direkt në gjysëm derës, ja shifin e qëna. Nuk vjen nga këtu që të vikë nej, dhe më thënë që ti e si njeri normal, po vjen nga gjysma derës vje këtu, shfaqit direkt aty bum. Edhe shifë e qëna që është duke pak një nga kamera, edhe i dalin sytë si me drita, ku të dion drisojnë sytë. Gjithashtu nuk e di se që ndodhë të kjo vëndi këtu zbardhet më shumë, nuk ka lidhje drita fare. Ska lidhje drita fare, se nuk është se është dikush aty po i rritë dritën blicit, a ku ta di u se që ashtu përdojë kjo. Pasaj, këtu mjë dhe dera me forcë.
Olish. Masim bëdo dera që na kemi një si ulërim të vogël, nuk e di si mund ta quaj kët, por që ngjojeni me vëmendje. Ja do ja ngrej zonin këtij momenti që se çan gjohet nuk e marr vesh. Ngjojeni. Bën si derë çuna, bën si derë, nuk. Pritan gjë derë. Po pra bën si derë fikso çuna, bën si derë fix betohem. Nuk e di se çan do tani, më duket se do hapet dera prap. U hap dera prap çuna, u hap dera prap. Ky çuni tani ka hy brenda asaj derës që u hap edhe u mbyll çuna. U hap dhe u mbyll vet. Kështu pa vend, ky siç e shihni janë gjithçka të braktisura ka, kush e di mbi 15 vjet që janë braktisur, se siç e shihni janë super të vjetra çuna. Me shku aty për zotin Mik Truni, me shku unë aty për zotin Mik Truni. Shi sa të vjetra janë gjona të quna, shi sa të vjetra janë gjona, të kush e di sa vjet ka pa njerëz aty, imaginojeni. Ja, këtu është e dera. Ok, këtu për largohet në duket, largohet. Këtu kemi vazhdimin asaj videos të quna, ku flet ky burri, për nuk e di se sa thot, është vazhdimi kemi, tu është këtu, është e dera që u mbyll vetë shpar, kurse tu kena i derë tjetër s'ka lidhje fare me të. Shë qa vëndë është në quna, kushe disa vjetë kanë që s'ka njërës tu më. Në gjojnë këta gjera këto, quna, për nuk e dija janë efekte, a nuk e këta di unë. Në gjojnë këta hapa, për ndoshta janë të këti. Oke, këtu kena i pjesë, kur kjo dera, si që pa të leon hapë, këtë tani po mbyllet vetë. Oke, është e qudishme. Ja tani u hap prap, është njësoj si e dera që pa në fillim o quna. Aty në fund doli diçka o quna poshtë. Po ta shifni me vëmëndje, ja ta ndalej mu këtu. Pri ta ndalej fix. Nuk e ndalej dit fix me ja dhjev shara. Tu ka del diçka si e bardo quna. Edhe këtyn e tashin nga kjo i mbyllet kamera direkt, i këtë puf i këtë kamera presh. Tani s'ka gjo, po shif sa erësirë është brënda, qëna, imagino t'i fikin dritat, këta shis, a di si bot? Okej, okay, të kjo momenti këta janë gati të dalja dhe kjo dera, dera për sëri hapet e mbyllet, pra, legendat e këti vëndi thonë që këto janë vëndet më të pushtume, nuk e di se që ashtë të nëllë, qëna. Që unë i veç thot zot i malë, se është u ikë truni me siguri. Ky tani po hyk të brënda o quna. Po hyk të brënda me pa. Tu keni edhe faktet që s'ka njeri mra pa, që s'ka njeri mra pa dere. Keni edhe faktet që s'ka asë njeri mra pa dere o quna. Se kjo dera mra pa ku ishte kyjër është mbyllur, nuk hapet dot edhe gjithani është dhoma e blokume. Ok, pra që në shpesi të këtë përqy kjo video me këto pëdolishet, me këto që janë këto gjonat horroni që ose doni mos i kjo video. E dini që duhet me bo subscribe, shtypi zilin edhe like, unë si do mos, edhe shpesi të keni pa video në dhe i funë cërë dimoni shumë. Jam njohë shumë me e bo këtë video, sërëzisht kam nejtë mbi 2 dit me marë tërë këto video me i gjetë në internet. Kam njëtë shumë edhe ja po i bëj gati për ju, mos t'lo dhe një t'u i kërku, ja po ju a bëj gati o qëna, po ju a bëj gati gjithë. Pse për toni me bëj like edhe i subscribe edhe shtyp një zile edhe ta shif një vindin dhe rikull. Pse për toni, ha më thunit qik. Ok, pra si që ta shpesit ju këtë pëlqyë, shpesit mos t'jeni trend, që fse do një mos i këto video e thash dhe erë, shihemi në video në tjetër.